edhe pse në kushte jo të pavarshme, në të gjitha institucionet arsimore të ZVA Gjirokastër Libohov vazhdon procesi normal mësimor. Sigurisht që në shkollat të ndryshme kemi mungesa të mësuesve, por janë marrë masat që në mënyrë të menjëhershme këta mësues të zvendësohen nga mësuesit pritës nga portali Mësues për Shqipërinë. Nuk kemi numër të madh të mungesave, në pjesën më të madhe të shkollave nuk kemi mungesa të shumta në numër edhe të mësuesve edhe të nxënësve. Kemi pak mësues të prekur nga Covidi dhe shumë pak nxënës të prekur nga Covidi. Numri i madh i nxënësve të karantinuar është për shkak sepse familjarët e tyre janë të prekur nga Covid-2019 dhe në respektim të protokollit vendosur nga Ministria e Shëndetësisë, ne kemi detyrimin që këta fëmijë t'i mbajmë jashtë ambienteve të shkollës deri në momentin e përfundimit të periudhës së karantinës. Për sa i përket shkollës Koto Hoxhi, informoj që nuk kemi mbyllje të institucionit arsimor. Kemi kalim të procesit mësimor online. Dhe ky proces mësimor do të zhvillohet online deri në përfundimin e dezinfektimit të gjithë ambienteve të këtij institucioni. Duke patur parasysh numrin e madh të nxënësve në këtë institucion, e në të njëjtën kohë edhe numrin e madh të mësuesve që ka ky institucion, duke marrë shkas nga situata e krijuar dhe numri i madh i personave të dalë me Covid ditët e fundit, ne gjykuam që për t'i paraprirë situatës të bënim një dezinfektim total të gjithë institucionit. Informoj se nga klasa e parë deri në klasën e 5 mësimi po zhvillohet normalisht. Ne kemi kaluar në mësim online klasën e 6 deri në klasën e 9. Kjo për arsye sepse disa mësues kanë kryer tamponin dhe deri në daljen e rezultateve të këtyre tamponve ne duhet që të presim përgjigjet për të rikthyer përsëri këta mësues në institucion.